është zhvilluar pas ditën e së të mërkurës mbledhja e këshillit bashkiak në Durrës. Kjo është mbledhja e parë për këtë vit e këtij këshilli, e cila ka pasur disa pika si renditë, ndër të cilat dhe ajo që sot konsiderohet si mjaft e rëndësishme për mira familje të prekura nga tërmeti, miratimi i listës paraprake i atyre familjeve që përfitojnë bonusin e qiras. Kryetari këshillit bashkiak, Ani Dyrmishi, ju prezantoi këshilltarve miratimin e listës së familjeve që përfitojnë bonus qiraje, duke futur këtë pikë si rendite në pikën e katërt. Këshilli bashkiak në rendit në shkuar një përgjendim për miratimin e listës e nërëve të familjeve që përmbushin për të e gjithdojnë për përfitimin e bonusit të imi, që dhe të akordohet në Ministria Sinatëve dhe Ekonomisë dhe Vërgore të Bashkisë Durrës. Këto materiale të rëzumë nga protokolli i bashkisë sot, janë njëftuar komisionet të katës, unë duhet të jetë e ngërkime dhe jetë dhe akord që këpi kalojë sot në rejtë e ditës, të shumë prafë. Pasi mori miratimin e këshilltarve, kryetari i bashkisë së Durrësit, Julien Varfaj, sqaroi të gjithë qytetarët se miratimi i listës së familjeve që përfitojnë bonus qiraje është paraprak nga ana e këshillit dhe jo se miratimi i bën ata fitues. Kur themi që kalojmë lista paraprake në këshill bashkiak, kalojmë lista paraprake. Nuk do të thotë që kalimi i listës paraprake në këshill bashkiak do të thotë që automatikisht je fitues. Që të jenë fitues të bonusit qiras, gjithë qytetarët që janë të prekur nga dëmet e tërmetit të 26 nëntorit, duhet të plotësojnë ato kushte të cilat vendimi i Këshillit të Ministrave i parashtron shumë qartë. Dhe janë fitues. Ai shpjegoi se për çdo aplikim për të përfituar bonus qiraje, punonjësit e bashkisë janë duke punuar dhe sipas përmbushjes së kriterëve, qytetarët rezultojnë fitues ose jo. Dhe administrata e bashkisë përpunon 24 orë 24 që të përpunojë të gjithë materialin që këto lista të afishohen sa më shpejt me fituesit ashtu si edhe duhet të afishojmë edhe ato pjesë të familjeve që refuzohen nga administrata bashkisë pasi nuk plotësojnë kushtet për fitimin e bonusit qiras. Kryetari i kërkoi gjithashtu qytetarëve që ata të shohin në rajonet e tyre listët e afishuara dhe se sipas tij procesi i aplikimit ende vijon. Do t'i lutesha shumë banorëve mos të nisen thjesht nga lista e kaluar në Këshillin Bashkiak, por në për rajone do të ken lista të afishuara me emrat e atyre që përfitojnë bonusin e qiras. Përveç çdo rajoni që do ketë për banorët e vet, të gjitha listat do të jenë të afishuara edhe para bashkisë së Durrësit. Por nëse duan një informacion të saktë, do të ishte mirë që ato të ndalen në njësitë e tyre administrative. Në vijim të procesit të bonusit të qiras, Bashkia e Durrësit njofton se aktualisht kanë përfituar bonus 2200 familje. Kundra, absolutisht atë miratohet, kjo pikë fundit në ditën e ditës.